Përshëndetje gjithve, unë jam Gafi, edhe sot jena rikthy me një video tjetër pas një kohë shumë të gjatë. Gafi u rikthy me një video krejt tjetër. Kësi lloj video nuk kum bo gati që 4 vjetë. Videoja e kalum ka qenë para 4 vite, kur e kum dërtu një kompjuter. Për ndryshe, kompjuterin nuk është normale, tash ju që nuk keni informacione se qysh dogët një kompjuter, këta janë veç pjesë të kompjuterit që une i kum ble. Edhe këto se cila pjesë, ndërtohet me njëna tjetrën, edhe bot një kompjuter qysh e dini ju qysh është. E di që shumica prej juve keni më pyet komente Gafi sa u kon çmimi që kanë kushtu këto të gjitha. Atëherë, çmimi nuk po dumi ju tregu, po dijeni që kanë kushtu kogja shumë shtrajt. Po edhe nisen për dumi ju tregu që gjithju që peshikoni, djem, vajza, fëmija, po prinder të fëmijëve, duoni me ditë që ky lloj kompjuteri nuk është për juve. Do me thënë, që ose nuk ju duhet, që ose e keni vesh për me lujt, ose vesh për me përdor, për me fol me dikon, ose për me punu në mënyra të thjeshta, atëherë ky kompjuter nuk ju duhet. Shpresoj që më keni kuptu, edhe mos haroni me bësh shumë lajka për këtë video, tash na po vazhdojmë mi ju prezentu pjesë të kompjuterit se cilin një ka një, edhe mi ju tregu case-in apo kocën e kompjuterit se çfarë i ka zgjedh Gafi. Build-in apo kompjuterin e kum zgjedh me gjitha pjesë të bardha. Shpresoj që kam ju pëlqy, mos haroni me lënë ka një koment qëtu poshtë edhe mi ja bo like Gafit këtë video. Për këtë video me mi bo një 15,000 lajka, nuk ishin kon keq. As pak si ishin kon, po as shumë nuk janë. Edhe e kemi një dhurat për Jusufin. Dhurat për ty, Jusuf. Oh, ku? Unoza. Ha.
Përshëndetje gjithëve, pas disa ore që jena të umunu me ndrësh një kompjuter 1, 2, 3, 4, edhe Jusufi unë ton vla porositëm shtë bukë si këtë në herë në tokë që të dhe ma grafit Orbri, Oktoj, Grafi kompjuter edhe Jusufi e, shim ja? Okej, javra përfundimi i kompjuterit edhe është të bërë. Si shpeshini, mrapa meje është një bish e vërtet e Grafit. Sepse, ky kompjuter që shpeshini mrapa meje është me performancat më të larta. Në viti 2023 janë performancat më të reja edhe më të larta në herë që janë në market. Qose doni me bu kompjuter më të fortë se që ky, atëherë besoni që nuk ka. Me qëto performanca, kjo është kulmi për momentin, derisa dalin procesorat me gjenerata më të reja ose grafika me naj RTX 6090, 5090, ku e di çfarë. Po për momentin që ky kompjuter kam e mkry pun diku 4 deri 5 vjet besoj pa pik problemi. Atëherë, unë para se me përfundu videon, nisen që se kum po, ala nuk ja kum hek lepakat e këtyne gjamave, kështu që kena mi hek që tash, edhe një falënderim special du mja bo shokve të mi, Armendit edhe Fatit, sidomos Armendin që qëtash e kum njëftu ndoshta s'ka 7-8 muj, ku aj mi ka ble pjest, une ja kum dërgu part, tani aj pja Austrijës mi ka dërgu pjest në Kosovë. Edhe gjithashtu Fatit më du me përshëndet shumë, edhe aj ma ka ble një pjest në Gjermani, ku në Austrijës ka pas, tani që shtu du me dhënë, kur t'ki shok, i ki gjitha. Edhe tash po vazhdojmë t'i ekim këto lepaka. Atëherë po vazhdojmë të ndjenja maja mirë në herë kur t'bleni diqka që duoni mja hek këto letrat e fabrikës e dini që është 00. Edhe pra një përfundimi bukur këtu pëbëhet. Tu e editu videon, harova mi u tregu që kompjuteri i ka zdisa milion gjyra që mund të mjandru këtyne kablave ose flutrave. Edhe që to të me thonë, ishi një krejt që tash një ka një se qysh mund të të mu kustomizu prej një gjyrave kompjuteri. Edhe gjithashtu, te ajo pumpa që peshini aty me drita, ose me numra, me diçka aty mund të është me të po edhe temperaturën e procesorit sa është, po gjithashtu edhe temperaturën e kateles grafike. Gjithashtu mund të është me qita aty nëjë foto që e keni favorite, ose me qita nëjë foto tondën që ose donë, ose dikujna e nëjë farë artisti, apo dikujna që e keni qef ju, nëjë farë dizajni me bote ajo pumpa që peshini.
edhe është diçka shumë interesante. Unë për vetë kam qenë hasbullojin. Së shumë fani për del, si shpeshini edhe ju, edhe besoj që kam ju pëlqy gjdo sen që e kumë bo në kompjuter. Do më thënë, gjdo sen ka kushtu kogja shtrajt në këtë kompjuter që e kumë bo, edhe gjdo sen është e kustomizu në krejt Gafi që shka desht. Kaq, ishte për këtë video, shihemi në video në rrotës. Gafi ju falenderojnë shumë që e keni këqyrë me vëmendje këtë video prej fillimi deri në fund, mos harroni mi bo 15,000 like-a që ju ka thonë Gafi, edhe me mbo shumë subscribe dhe shumë komente. Gjithashtu e falenderoj shumë edhe Orbrin që u ka marrë me kompjuterin e Gafit, që ka ardhur me ndihmu Gafin për me bo build këtë kompjuter. Atëherë Gafi ju përshëndet shumë, pritni edhe disa vloga shumë të bukura këto ditë në vijim. Atëherë ju përshëndet Gafi dhe ju don shumë. Faleminderit shumë. Kaloni mirë.